Akil Osmani është me ne përmes Skype-it. Akil, përshëndes. Përshëndetje. Tani shiu i verës zgjat pak thon, por ky rrebesh na ka tundur të tërve. Kemi frikë për makinat, pati episode të forta të shiut, ka vetëtima, bubullima, etj., por më e rëndësishme është që ka informacione edhe për akset të cilat janë bllokuar. Si paraqitet situata meteorologjike deri në këto momente dhe si parashikohet sa do të zgjasi? Nuk e... Po, jemi në lidhje të drejtë për drejtë me Akil Osmani në këto momente nga Meteo Alpi, cili patjetër që do të na sjellë një informacion më të saktë për të kuptuar se si do të jetë tabloja sinoptike për orët në vijim. Ajo që është më e rëndësishme në këto momente, cili do që është duke ndjekur dhe është jashtënuar në Euronews Albania, të ketë kujdes komunikimin dhe transportin, pasi duket se nuk është një kohë e favorshme për të lëvizur. Në situatat të tila ne jemi në gusht dhe natyrisht që shiu i verës dhe situatat të tila të përkejsimit të motit nuk janë afat gjata, kjo është të pakten nga përvoja, por gjithsesi rrebesh, një rrebesh i tillë shiu është problematik pasi njerëzit janë të papërgatitur. Akil Osmani na bashkohet përsëri. Akil, sa pritet të zgjas një situatë të tillë dhe cilat janë zonat më të prekura deri tani? Momentalisht, në fakt, kjo si ka nisur si fillim në zonat jugore dhe në zonat juglindore, më pas gradualisht ka udhëtuar drejt zonave qendrore, duke bërë që edhe kryeqyteti të preket nga kjo stuhi e cila po sjell momentalisht rrebeshje të konsiderueshme shiu të shoqëruara her pas here me fuqizim të përkohshëm të parametrit të erës. Kjo ka ardhur si pasojë e temperaturave mjaft të larta që vendi jon ka përjetuar ditën e sotme. Kemi pa temperaturat të cilat janë regjistruar në vlerën 39 gradë Celsius, çka ka bërë që të kemi patur avullime të menjëhershme të sipërfaqeve ujore, duke bërë që të kemi ngjitje të masave ajrore të ngrohta në sipërfaqen e atmosferës, duke bërë që pastaj të kemi këto rrebeshje shiut që momentalisht janë të vendosura në kryeqytet dhe në një pjesë të mirë të qyteteve të zonës ulët, e kryesisht zonat qendrore janë ato të cilat po përjetojnë momentalisht rrebeshje të konsiderueshme shiu. Siç e thate dhe ju, duhet patur kujdes, pasi jo vetëm që kemi prezente rreshtjet e shiut, por kemi dhe parametrin e erës që her pas here shfaqet mjaft problematik, duke bërë që të kemi rreziqe të ndryshme të cilat mund të ndodhin në momente që ne mund të jemi duke udhëtuar. E kuptoj, parashikohet të zgjas një situatë e tillë? Për fatë të mirë, sinjalet janë që kjo stuhi të pakën të jetë për gjysmëore së 40 minuta dhe më pas gradualisht do të filloj që të bjerë intensiteti i saj. Do të kemi largim të këtyre të kësaj mase e cila është mjaft e ngrohtë e pasur me lagështi vranësira të dendura të cilat po bëjnë që të kemi këto rrebeshje në kryeqytet dhe jo vetëm. Për fatë mi, presim që për të pak të një orë të kemi largim pasaj gradual të këti dhe degradim dhe gradual të këti sistemi me prezente vranësirat të dhe rrebeshjet e shumëta të shiut. Orët e vonat të mbrëmjes, ka sinjale që të kemi pothuaj se një përmirësim goxhatë ndjeshëm të kushteve të motit. E qartë, kjo javë si parashikohet, Akil, do kemi surpriza të tila të motit edhe në javë në vazhdim? Në fakt, duke qenë se do të kemi temperaturat të larta të pak në gjatë kësa jave, edhe pse duke filluar nga dita e martë dhe në vijim, kemi rënje graduale, pas ditet rezikohen nga rrebeshjet e shiut. Kjo vjen si pasoj e këtyre temperaturave që janë shumë të larta për muajnë të cilin e ndodhemi, dhe në 8 apo 9 gradë më shumë se sa duhet të regjistrohen, pas ditet mbeten të rezikuara nga rrebeshjet e shiut. Para ditet do t'jen me diell, po janë ato në pas ditet të cilat gjysmë lindore të teritori shqiptar, duke përfshirtu edhe kryeqytetin, Elbasani, një pjesë e mirë e zonës të Berati, Gjirokastra, të rezikohen nga rrebeshjet e shiut. Sigurisht, zonat malore gjatë kësa jave do t'jen mëse të prekura nga rrebeshjet e shiut. E kuptoj, pra është më e rezikuar zona qendrore, qytetet që ti përmendet, Tirana, Elbasani, jo zona bregdetare e Durrësit, por gjithsesi Kruaja, pra ky perimetër deri në Gjirokastër zbret ndoshta, apo jo? Në fakt po, qytetet e zonës ulë, një pjesë e qytetet e zonës ulë dhe zonat malore do të jenë të rezikuara nga këto rrebeshje të shiut. Ndërsa disi me e mbrojtur nga kjo situatë do të jetë via bregdetare, ku për fatë mirë paraditja do të jetë me diell.
Vetë parametri erës, sigurisht që gjatorve të pas ditës, edhe për zona bergetare do t'jetë disi problematikë. E qartë, pra të gjitha ta që po në ndjekin në këto momente, për rreth 20 minuta e një orë, koa do të hapet, pra letë shmangit nëse është e mundur qarkullimin me automjete, sepse dhe tani që transmetojmë kemi informacione që ka akse të mbingarkuara, trafiku natyrisht që është mbingarkuar, në gjitha qytetet që i ka kapur papritur ky shiu i verës, me gjitha të java në vazhdim do të ketë surpriza tilla, pra të kemi kujdes gjatë mbas ditës me lëvizjet dhe të kontrollojmë gjithmonë tek Meteo Alp natyrisht edhe motin. Nuk të falenderoj shumë, Akil, do të kemi lidhje të tjera, isha me Hakil Osmanin, i cili